Rreth 200 familje do të marrin mish nga kurbanët të cilët janë therur në ndërmarrjen private Biofarma Shari në fshatin Selc të Tetovës. Edhe gjatë ditës së sotme ka vijuar therrja e kurbanëve, të cilët janë porositur nga ana e qytetarëve, si nga vendi po ashtu edhe nga mërgimtarët, ndërsa shpërndarja e mishit tashmë është në përfundim e sipër, sidomos për familjet në nevojë. Organizatorët janë të kënaqur me numrin e kurbanëve që kanë therrur. Falënderimet i takojnë Allahut Xheleshanahu që na mëcoi ta kryejmë me sukses këtë obligim. Jemi tash nga fundi duke i përfundoar, ka qenë një numër i madh, nuk e kemi prit as vetë ne. Tash janë dhe ekipën të rinë duke shpërnda mish, parafërsisht janë të afër nafër 200 familje që janë duke u dërguar, veç se u ka disa të janë dërguar, tash dërgojnë tjerat. Se kemi prit as ne, Zoti Vapoft ka bol, inshallah kitë një jetin e kurbanit. Shumë më shumë pivit ka kërkesa. Pare shmimin e kemi mbetulët pak. Je va thjari, va presëm, va drëtojmë, kitë kashme, e cëptojmë. E në transportin e kanë falës. Po në përshpje, me telefon, ku doja, ja që më shku, gusivar, ku më në uaf. Sot në një qanë kemi që umishë. Si pas drejtuesve të kësaj ferme, therrja e kurbanëve është bërë nga njerëz kompetent në aspektin fetar, kurse mishi është shpërndar tek nevojtarët apo si pas dëshirës së porositësit tek familjarët e tyre. Ekipi televizionit ton sot ishte në teren për të parë therrjen e kurbanëve dhe shpërndarjen e mishit në disa vendbanime në malësinë e Tetovës.